Ne imi mësuar që në regjimin e në verhojgjës me na e servirur historin të tjetërsuar. Dhe ne ka njërë që në thonë që në himar ka, ka minoritet grek. Ndërko që historia pranon që në himar greket kanë ardhur për koret bukës edhe kanë punuar. Pra në himar greket janë diasporë, po nuk janë minoritet. Pra, ndërsa ata mundohen me gjithdo qmi, me gjithdo kusht të shesin minoritet dhe nesër Beleri po të dal nga burgu dhe dali pa fajshëm, të nga rigën e kryetarit, të i sigur që procesin e parë që ka për të filluar, që e jep ligji, do filloj procedurën e njohjes minoritetit. Se jep, jep ligji mm -hmm. si kryetar bashkije. Pra këtu, a i e ka kërkuar me gjdo, gjdo kushtë dhe me gjdo shmim. Ndërsa politika shqiptare, që harron që qëfar ka bërë Fredi Beleri, e favorizon Fredi Beleri. Që është qështja e atyre, Unë të thash nuk bashkohem në mënyrë kategorike që Fredi Beleri, sepse komuniteti i parti që përfajconë partia e dretave njëriut, ka një mi e një intelektual me shumë vlera në fushën e mjekësis, sidomos, në fushën e njëngjënjëris, që mund të amerte të dhe të, të, të fitonte por këto njerës nuk përdorin, këto intelektual, nuk përdorin ekstremizma dhe nacionalizma dhe, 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 dhe nuk bëjmë propagandë për helenizimin e imarës. Fredi Beleri e ka artikuluar 10 dit për para, ose 5 dit për para zjedhive, në mediat greke, Këtu fillon helenizimi i imares. Pra, si mund të apranoj politika shqiptare? E hodhi poshtë, në faktë. Ore gjo, edhe Fredi shiko, dhe shiko, dhule, po gëlltite lukën e qorbës, për shtjelimet të stomak do t'i kesh. Po t'a kesh gëlltisisht atë lukën e qërbës prishur. Ti mund të uh, uh, nëzirësh gjithë shka pasaj, por uh, helmi mbetet mbrenda. Në këtë kontekst, kush është politikan që ka një ka një, një detyrim moral për integritetin e teritorit të Republikës Shqipëris dhe të politikës shqiptare, pa u përzirë dhe pa cënuar politikën e shtetit fëqinjë, në mënyrë kategorike, sepse ne kemi thënë që gjërat dhe të pajtohën në kur ne të jemi integruar në bashkimin e, e. Europian dhe dhe të përfitoj. Por nëse ti shkel parimet e integritetit territorial të Republikës Shqipëris, e cila ka në themel gjakun e nacionalistëve dhe të Shqiptarëve të vërtet që e kanë mëhuar jetën e tyre për lirin dhe pavarësin kombi e kombit shqiptar, atëherë ti këtë bërnë politikë. Pra në këtë kontekst, unë do të thoja dhe, dhe kur nuk do të pranoja që Fredi Beleri të jetë, të jetë kush do. Cili do, va në gjellë dule, qëkoj, kërëtarë, ose cili do që do në va në përjashtuar Fredi Beleri. Sepse ne jemi brezi që bëmate, e kemi përjatuar bëmat e Fredi Belerit.